Fatmira Breçani ndalohet të këndoj këngën e Sali Berishës në Shkodër. Fatmira Breçani, këngëtarja ikonike nga Troboja, prej shumë dekadash në skem, por në festa dhe familjare. Në klabet e njohura të vendit të diasporës vazhdon të jetë një ndër artistet më të kërkuara. Mes shumë këngëve të zonës së saj, kryesisht të veriut, ajo në repertorin e saj ka dhe një këngë për politikanin e djathtë Sali Berishën. Dhe ai me të njëjtin origjinë si këngëtarja Fatmira, këtë këngë ka kënduar prej vitesh, madje edhe në festa ku vetë Sali Berisha ka qenë i pranishëm. Madje për këtë këngë shpesh ajo shpjetur në emisione ku ka qenë e ftuar. Por ditët e fundit hasëm një video dëgjohet në eventin ku ndodhet dhe ka të pamundur të këndoj këtë këngë. Videoja është bërë virale në TikTok dhe tregon qartë se kur një nga të pranishmi gjatë kohës që ajo del në skeni ka kërkuar Fatmira Beçanit këndoj këngën e Sali Berishës, ajo është përgjigjur: "Nuk të lën ta këndosh."